Një burr u qelluar për vdekje nga FBI gjatë një pastisje pasi dyshoi se kishte kërcënuar presidentin e Shteteve të Bashkuara Joe Biden. Craig Robertson bëri postime kërcënuese dhe dyshohet se kishte bërë plane për të ndërmarrë veprime fizike kundër Biden dhe zyrtarëve të tjerë. FBI po hetonte një numër kërcënimesh që Robertson dyshohet se i kishte bërë kundër Biden, zëvendës presidentes Kamala Harris dhe prokurorit të qarkut të Manhattan, Elvin Bragg. Në dosjen e dorëzuar në gjykatën e qarkut të Utah, thuajse Robertson kishte postuar në Facebook, është koha për një ose dy vrasje presidenciale së pari Joe pastaj Kamala. Kërcënimi thuajse u postua në internet me 6 gusht, vetëm 3 ditë para vizitës së Biden në këtë shtet. Robertson u qellua pas përleshjes me armë ekipet e Byrosë Federale të Hetimit.